أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل عملي صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل فيه نصيبا لأحد من خلقك يا رب العالمين. فلنرمي تقن الله سبحانه وتعالى تعالى نبقى طيه متمنى تتينا صلاة السلامة تشوفشن ببيغ أمبيرين صلى الله عليه وسلم فاملنا تي شوك تتي وجيث مسلمان شباسون وزيم نتوير تردد نجي كيمت. اللهم آمين. تسبطان أبو هريرة عن حديث نبقى ببيغ أمبيرين صلى الله عليه وسلم dhe thot e kam dëgju të dërguarin Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thon bejnama ra'in fi ghanami, derisa një çoban ishte në kopen e tina të deleve pa pritmas kopen e goditi ujku dhe mor një prej deleve dhe pastaj çobani vrapoi pas ujkut derisa e shpëtoi. Dhe në këtë çaste ujku i u kthy çobanit dhe i tha: apo ma merr një rrezk të cilën ma dha Allahu? A thu vallë, si do të jetë puna e këtyre deleve atë ditë ku s'ka me pas çoban pas meje? E ky çoban u habit. Tha subhanallah, ujku po flet. Dhe me një transmitim të ngjarjes që ka polemik mes dietarëve, është hadith tjetër apo është hadith i njëjtë, tha ujku mos u habit me këta, është diçka më e madhe e cila është për të habit. Një i dërgum në mes palmave në Medine po i thret njerëzit me besu në Allah. Atër, kjo që banë, erte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tregoj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kam besun këtë, dhe më thonë, kom besu që ka fol ujku, une, Ebu Bekri edhe Omeri, radhiallahu anhu. Pra ujku, i ka fol që banit, dhe i ka thonë, men leha jo me sebu, kush ka me i rujt këto ditën kur s'ka me pas qoban pas meje. Pra ujku ka më konë qobani, e delit ka me qenë kopeja. Kush ka me i rujt këto? Djetarët e muslimanve, në svegim në këti hadith për nga mbeti sallallahu alaihi wasallam, kanë polemizu se qka është për qëllim jo mu seba, dita, kush ka me pas qoban pas ujqve. Kanë thonë ajo është dita kiametit, mi për kjo është shumë larkë, nga saktësia. Kanë thonë spjegim prej djetarve se jo musëb e ka për qëllim kush ka me i rujt këto delet kur të verë luani. Dhe kanë thonë djetarët prej mujizëve edhe prej qudireve është se ujku e din që qobani tutët pi luanit. Prej ujku të tutët apo pi luanit tutët. Në që se vjen një luan me e ka për një dele, bariu, qobani, nuk shkon me shpëtu delen, në dahaje, se mund me hangë luan edhe këta. Ama kur ta kape ujku, mundohet me heka. E kuptimin e ka, kur të vire me hangë luani, e luani ka me marrë një dele, këto dele qera, kush ka me i rujtën, pi muë, unë ka me i kapë, unë ka me konë qobani këtyre. Kjo është një prej mendimeve. Edhe një prej mendimeve që anojnë shumë prej djetarëve është se kush ka me i rujt delet në ditët e fitneve. Pra ka marrë një zaman që njerëzit do të preokupohen me fitne të shumë të nga djathëta dhe nga e majta, shumë, shumë fitne. E i ka thonë ujku, a ditë kur ju keni mu preokupu me fitne dhe keni milan delet, kush ka mirujt këto dele? Kush ka mirujt këto dele? Kjo është hadithi pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam dhe na e përmendëm këtë hadith dhe do të dalim dikon tjetër. Qa do të dalim? Do të dalim këtë hadith tja afrojmë
apo ta nxjerrim në realitetin të cilën na jetojmë. Cili realitet? Thot një prej autorëve të librit, autori i librit indama tar'a dhiabu al-ghanam, atë ditë kur ujqit do të jenë bari çobanat kopës, atë ditë kur ujqit do të jenë çobana të kopës, të deleve. Thot ajo që na mundemi me lidh këtë tematik në realitetin të cilën na jetojmë është që ujkun ta parafytyrojmë me shejtanin. Ujkun ta parafytyrojmë me shejtanin. Dhe delet ti parafytyrojmë apo ti krahasojmë me njerëzit. Dhe kjo ka një farë lidhshmërie. Dhe kjo ka një farë bazamenti. Cili është bazamenti? Se tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith: Inna shejtana dhibu l'insani ka dhibu l'ganem, ja'khudhu shata l'kasiata wa nahia. Shejtani është ujk, shejtani është ujku i njeriut, sikur ujku për delet. Shejtani është ujku i njeriut, sikur ujku për delet. E me dëvërtet ujku e merë prej deleve ajo e cila është largu prej kopes. Apo tufa e deleve, cilën dele e merë ujku, ajo që ka dhërë pakanësh, atë e merë. Ky hadith ishë i polemizuar të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kanë nxjerr dietar kanë bërë polemik, mirë po hadithi i sakt e forcon këtë hadith. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith të sakt që kanë nxjerr Imam Ebu Davudi edhe Nesaiu nga Abu Darda, se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inma ya'khudhu adh-dhi'bu min al-ghanami ash-shat al-qasiya. Më të vërtet ujku merr prej kopes, ujku merr prej tufës, delen e cila është nda. Delen e cila ka dal anësh dhe e godet. Thot, dhe kjo është fotografia e luftës së njeriut me shejtanin. Dhe kjo është fotografia e luftës së njeriut me shejtanin. Se shejtani është ujku dhe njerëzit janë kopeja. E shejtani e godet prej kopejës delen e cila është largua. E cila ka dal pak anësh. E cila është largua anësh atë dele e kop ujku, atë njeri i cili largohet prej gjematit, atë njeri i cili largohet prej gjematit, e kop shejtani. Dhe pik synim i shejtanit është njeriu i cili largohet prej gjematit të muslimanve. Në moment që njeriu rri pak anësh vet, këtë njeri e kop shejtani me dyshimet e tina, me devijimet e tina, edhe kështu më radh. Shembulli i kësaj është tha sikur shembulli i një qeveritari i cili e ka ndërtu karrikën e tina, sikur shembulli i iblisit që ka ndërtu foronin e tina mbi uj, që ndron dhe i dërgon ushtort e ti grupe për t'i deviju njerëzit dhe për t'u ja marë njerëzve imanin dhe për t'i ja prish njerëzve në të shmërin të cilën i ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne si njerëzi përgjithsi dhe si musliman në veçanti e kemi haru armikun ton të bërbetua dhe silemi si kur ne të jemi me një vend të sigurt, një situat të sigurt, në kohë të sigurt edhe kështu më radhë. A realiteti është e kundërta, se na jemi në vend të pasigurt, në kohë të pasigurt, në situatat e pasigurta dhe në gjendjet pasigurt në çdo kohë, çdo moment. Nuk kemi siguri. Pos sigurisë së imanit dhe lidhjes me Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe na mundohemi sonte ta nxjerrim në pa, ta paraqesim realitetin e fotografisë së luftës tonë me shejtanin dhe pastaj secili prej neve let ta çet veten e vet në këtë fotografi dhe ta shef se ku e ka veten e tina. A është duke flet? A është në gjumë? A është gaflet? Apo është i pregaditur çdo moment për këtë luftë të cilën e ka tregu neve Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu tha në Kur'an:
ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Mos i pasoni hapat e shejtanit, ai është armik i përbetuar i juve. Armik i përbetuar. Prej kur? Prej në momentin që Allahu e largoj për mëshirës e tina, deri në ditën e kiametit, ai ka me qenë armik i njerëzit. Dhe do të mundohemi të paraqesim fush betejen edhe realitetin e fush betejes që na e kuptojna, e që me këtë fush betej të paraqesim të krahasojmë fush betejen tonë me shejtanin. Dhe do të shohim se gjithçka që ekziston në fush betej, ekziston në raportin tonë me shejtanin. Mirë po na jemi nga fletë. Dhe se cili prej neve, në qoftë se ishë sprovu me një fush betej, do të kishë qenë shumë i kujdesshëm ndaj armikut e tina. Dhe sa të pa kujdesshëm jemi ndaj armikut ton i cili është i përbetuar dhe në çdo moment mundohet me në deviju nga rruga e Allahut subhanahu wa ta'ala. Bindja jonë, shija jonë, e kësoj lufte mes neve dhe shejtanit, nuk duhet tjetë shije si përfatsore. Nuk duhet tjetë vetëm muhabet, po duhet tjetë shije e gjitha pjesëve trupit tonë se na jemi luft dhe nga dishmëri për mbrojtën çdo moment. Dhe nga dishmëri për sulm çdo moment. Shuhet tjetë ndjenja jonë le përditshme. Ndjenja jonë përditshmëri duhet me shiju luftën që na e kena me shejtanin. Për ndryshe, do të pësojmë dhe të mposhtemi. Për ndryshe, do të pësojmë edhe të mposhtemi. Tash, në kur musliman kanë do një fush beteje, do një beteje të hapur, dhe zhvillohet lufta mes muslimanve dhe armikut e tyre. Si është gjendja? Apo në gjdo situatë, në gjdo qasje, ata janë të kujdeshëm dhe armikut e tyre. Mos goditen prej këndeve të ndryshme për shkak pakujdesisë së tyre. Dhe do të mundohemi të paraqesim fush betejën e real që ndodhë në luft mes muslimanve dhe muslimanve dhe të krahasojmë se ku jemi në këtë fush betejë me iblisin dhe ushtart e tina. Thot, shejtant janë ushtart e iblisit. Çdo fush betejë i ka ushtart e vet, apo? Pala A dhe pala B. Muslimant dhe jo muslimant i kanë ushtart e tyre. Shejtant janë ushtart e shejtanit, ushtart e iblisit. Mojnë men, iblisi e ka ushtrin e vetë që na lufton neve. Dhe na nuk duhet me arru asë një moment se tek na për rreth neve në çdo moment është një ushtar i iblisit i dërguar, i cili na lufton neve për me na deviju nga rruga Allah s.w.t. Ashtu siç çdo ushtar në fush bete e ka një kundërshtar karshi me të cilën ballafaqohet dhe lufton, ashtu dhe na e kena një ushtar prej anës iblisit drejt për drejt me luftu me neve. Me na deviju neve, me na josh neve, me na mashtru neve, edhe kështu me radhë. Tha Allahu subhanahu wa ta'ala, fakubu kibu fiha hum wal gawun wa junudu iblisa ajma'un. Dhe u hodhën të gjithë në zjarr, edhe mohuesit, jo besimtarët, edhe e gjithë ushtria e iblisit. Dhe e gjithë ushtria e iblisit. Pra iblisi pas ka një ushtri prej gjimve që i dërgon tek secili njeri për me devijuar. Dhe lufta e iblisit me njeriu nuk është vetëm luft me muslimant, po është luft me qenje njerëzore. Se nuk mjaftohen shejtant prej gjimve apo njerëze me i largu njerëz vetëm nga feja. Ata dojnë me i largu njerëzit nga natyrshmëria që ka kriju Allah s.w.t. dhe mi bo kafsh. Dhe na i shofim propagandat e ndryshme të dekadës së fundit që me të madhe mundohen më njerëz me i largu nga njerëzia e tyre. E kur të bahët kafsh, pastaj ata të cilët dojnë me i thirë njerëzit në fej, dojnë me i thirë njerëzit në islam, fillimisht me bo davet, thirje me i bo njerëzi,
dhe pastaj mi i bo musliman. Dhe ma thonë, vështirësohet thirrja në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Iblisi paska ushtart e vet. E lidhja mes iblisit dhe ushtarve të vet është lidhje e miqësimit edhe në nështrimit. Miqësimit edhe në nështrimit. Ata janë miqë që dëgjojnë dhe respektojnë komandantin e tyre. Tha Allahu, alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Ata që kanë besu luftojnë në rrugën e Allahut dhe ata që kanë mohu, jo besimtarët, luftojnë në rrugën e taghutit. Faqatilu awliya ash-shaytan, luftoni miqt e shejtanit. Pra se cili që lufton në rrugën e tagutit, se cili që ka marë armën dhe ka dhanë besatimin me luftu në mbrojtje të tagutit, se cili për këtyre është mik i shejtanit. E Allah tha, thekatilu eulia e shejtan. Luftoni miqt e shejtanit, me dëvërtet, intriga e shejtanit është edopt. E kur të ndodhe ky miqësim i ushtarve të shejtanit për shejtanin, këtu ndodhë ndarja. Dhe këtu fillojnë ndarja në tabore, ndarja në partia. E partia që na sot i shofim nuk janë diçka tjetër, jashta rreshtim në partin e shejtanit. Për shkak se në realitet nuk ekzistojnë shumë parti. Në realitet nuk ekzistojnë shumë parti e shumë grupe. Në realitet ekzistojnë dy parti. Hizbullah edhe Hizbu Shejtan. Partia e Allahut, grupi i Allahut dhe partia e Shejtanit. Pastaj te partia e Shejtanit ka grupacione të ndryshme. Partia demokratike, partia socialiste, partia pro-evropiane, partia pro-euroatlantike, partia të ndryshme për dunja. Mi po krejt këto, janë partia e shejtanit, dhe nuk janë partia e Allahut subhanahu wa ta'ala. Partia e Allahut subhanahu wa ta'ala, shu Allah i ka dhënë Kur'an, ala inna hizballahi humul ghalibun, me dëvërtet partia e Allahut ka me ngëdhnyje. Me dëvërtet partia e Allahut janë ata që nga dhënjejnë dhe partia e shejtanit ata që humbin, dhe këshu i ka nda Allahu subhanahu wa ta'ala. E kush janë partia e Allahut? Partia e Allahut janë ata të cilat dëshirojnë që fjala e Allahut me qenë më e larta dhe fjala e kufrit dhe qafirave me qenë më e ulët. Kjo është partia e Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu na bof prej kësaj partie. E kur ndodhe lufta, çka ndodh luftë, komandanti ko pas kohë çon ushtar grupacione më të vogla në ekspedita, në vëzhgim të terenit, apo? Kështu ndodh edhe me iblisin dhe ushtarët e tina. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna iblisa yadau arshahu ala al-ma. Iblisi e vendos fronin e tina mbi ujë. Thumma yab'athu sarayahu fa yaftinuna an-nasa fa a'dhamuhum indahu manzila a'dhamuhum fitnatan. Pastaj dërgon grupacione prej ushtrisë së tina që t'ju bëjnë fitne dhe t'i devijojnë njerëzit. E shejtani me gradë më të lartë të aj është aj i cili banë ma shumë fitne, aj i cili i devijon dhe banë ma shumë keq. Ky është me gradë më të lartë të komandanti tina, pra të iblisi. Shikoni vëllazni, jam të edhëm këtë fotografin e luftës, terenit, betejës që ndodhë mes muslimanve dhe jo muslimanve, dhe në këtë krahasojmë luftës mes muslimanve dhe iblisit dhe ushtarët e tina. E ushtarët e iblisit janë prej njerëzve dhe janë prej gjinve. E pse i ceji këtë realitet? Për shkak se në pjesën dërmuset kohës fokusohemi kundër ushtarëve të iblisit prej njerëzve. A e harojmë ushtarët e iblisit prej gjinve të cilët janë me neve 24/7. Pandalje. Pa pardon. Në çdo shans në moment,
ata dëshirojnë të na devijojnë nga rruga e Allahut subhanahu wa taala. Shikoni çka tha pejgamberi sa selam. Iblisi vendos arshin në ujë, në det diku. Dhe kjo ta jep fotografin e fushbetejes. Se udhëhecit e betejes mundohen që fronin e tyre ku do të qëndron kryesia, udhëhecia tjetë jashtë terenit luftës. Tjetë jashtë terenit të luftës. Tjetë i sigurt prej sulmeve të mundshme. Dhe kjo është fotografia e iblisit me ushtrin e tina kundër muslimanve. Pastaj, Allahu subhanahu wa ta'ala të regon fotografin se si shejtani të gjitha mundësi që i ipen i shqidzan për të dhevju njerijun. Tha Allah, fastafziz man istata'ta minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal aulad wa'idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. E devijoj ata kanë të mundësh prej tyre me fjalën tënde bi sawtika, me fjalën tënde, kanë thënë dhjetarët, me muzikë. Devijoj ata me muzikë, me kalorësin tënde, me kombësërin tënde, dhe bahu e jafërt me tënde, pasurin e tyre, dhe në evlat të tyre, wa idhum, dhe premtoja tyre, wa ma ja idhumu shëjtanu illa gurura. E shëjtani nuk premton post mashtrime. Shëjtani nuk premton post mashtrime. Kjo është fotografia se si iblisi i nxit ushtort e tina, që të shfrytëzojnë të gjitha mundësitë e tyre me deviju njeriu nga rruga e Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo luftë, kompsoria e xhimbe, kompsoria e shejtanëve prej njerëzve dhe xhimbe, kalorësia e shejtanëve prej njerëzve dhe xhimbe, fjalët e shejtanëve prej njerëzve dhe xhimbe janë përditshmëri për ne, vëllazni. Se cili prej neve këto qasi kër i përmendi këto realitetit të luftës së shejtanit me neve, le ta mediton vetë çka ban. Ai përdit fol tyje. Ai përdit devion tyje. Ai përdit jep ideja tyje. Ai përdit jep fitnë tyje. Ti çka ban, ka shiksoj. Ka shiksoj luftën çka ban. Ti edhe unë çka bojmë. Që mos vjerë momenti të bim pishman. A se cili ka mira pishman. Mos vjerë momenti të bim pishman. Në momentin kur dalin para Allahut, se cili ve pishman. Mirë pa, ditë nuk ban dobi pishman loku që i kemi. E në këtë luft, kemi shigjeta. Qysh ndodhë në realitet në luft ku ka armatim? Ka shigjeta, ka strela, ka gjujtme dhe këshume rad. Në luftën tonë me iblisin dhe ushtrinë tina ka shigjeta. Qëka tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam? An-nadratu sahmu min sihami iblis yusibu biha qalbel mu'min. Shikimi, me lëshu shikimin, është shigjet prej shigjetave të iblisit. Majnë me vlazni, mësyshi, që na nuk i kushtojmë vëmendje hiq, në statusat Facebookit e WhatsAppit e TikTokit e asaj e kësaj. Shikimi, është shigjet prej shigjetave të iblisit. E kjo shigjet e iblisit, që është drejt për drejt prej iblisit, përqohet tek na, në përmjet ushtarëve të tina prej njerëzve ose gjimve dhe goditemi ka mundësi me qenë shigjeta vdekje prurse apo na e dim që ka mundësi në një shigjet me godit në vend sigurt dhe me shku ka mundësi me qenë plaga e vogël dhe e madhe mi po ka mundësi me qenë goditja vendimtare sa na jemi të kujdesshëm në mbrojtje prej këtyre shigjetave. Sa na jemi të kujdesshëm prej mbrojtjes, prej mësyshit. Që ata që mirën me rukje thonë se mësyshi është më i rëndë se sa sihri. Mësyshi është më i rëndë, është më problem me mjekue se sa sihri. Sihri, kur bën dikujna sihri, dikujna thotë sihri, a, shumë keqo. Mësyshi është shumë më keqo. Sa kujdesimi, na? Valla fëmija ka marrë ka e prapa dhe sëmë për e këthejna, sëmë për bina në vete, prej mësyshit. E godet një shigjet dhe ka mundësia e shigjeta me lanë pasaj ata njëtër.
Sa kujdesim e na? Sa kujdesim e na të mdojt, se na thena, po fmi, go, a i goditet, po na të mdojt, se cili prej njerëzve, prej muslimanve, goditet me shigjeta të iblisit, me shikim të iblisit, i cili përqohet në përmes ushtarët të ti prej njerëzve dhe prej gjembe. Sa i marrëm në sebejpet? Dhe pas ta janë kohemin, kam këtë problem, katë atë problem, edhe kështu më rathë. Në këtë luft, dalin në pa mjetet e luftës, mjetet e fitores edhe humbjes. Një prej mjetet e fitores dhe humbjes, apo humbjes, është flamuri. Flamuri i humbjes, i mposhtjes, edhe flamuri i fitores. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma min kharijin yakhruju min baytihi illa bi babihi rayatani. Nuk ka dikush që del prej shtëpisë së tij, vetëm se te dera e shtëpisë së tij janë dy flamuj. Janë dy flamuj. Thot, një flamur e ma një melaqe, një flamur e ma një shejtan. Vazhdoni, shire, kur të shtëpia jonë, kur dalmi na, një melaqe edhe një shejtan. Dy flamure janë dvartë. Një e mojnë melaqet, një e ma një shejtan. Thot pejgamberi së stem, fe in kharaja lima ju hibbullahu azza wa gjall, wa të ba'ahu el meleku bi rajetihi, fe lem jezel tahte rajeti el meleki hatta jergje ila bejtihi. Në qofë se del për një sen të cilën është i knaqët Allahu, a i ka dal me flamurin e melaqes, dhe vazhdon tjetë nën flamurin e melaqës deri sa të kthejt shtëpinë e tina. Lusëm Allahun që Allahun të qostë në dhaneve për këtyre grupit. Që kina ardhë këto me dëgju diçka nga fjallë të Allahu subhanu tala dhe fjallë të pejgamberi së stem për diçka që e donë Allahu subhanu tala dhe është në pasim pejgamberi së stem, inshallah kena dalë dhe kemi dalë të gjithë nën flamurin e melaqës. Dhe ka me që shejtanin shtëpit tonë para deri sa tje me flamurin e vetë. Ishtë gënyim. E në qofë se del dikush për shtëpisë e vetë, diçka që nuk është i knashtë Allahu, del nën flamurin e shejtanit. Dhe vazhdon me qenë nën flamurin e shejtanit, deri sa të fejsh të pinatina. Subhanallah. A të uvo, subhanallah, farë fotografi është për besimtarën e cili del 5 kohë namaz në gjami. Shkon dhe vjen flamurin e melaqës. Flamurin e melaqës. Dhe Allah shikon. Ta shparon në flamurin e fitores, kër e ki flamurin e qo flamurin e fitores në fush beteja, po shumë kjo e madhe është, ta? Ama dhe kjo flamurin i melaqës në betejën tërë me iblisin dhe ushën e tina, edhe kjo është e madhe, mos të harojnë a këtane. Që kur dalin për shtëpive tona, të bëjmë njete për me dalin sende, që është i knashtë Allah dhe që është pasim pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Që ka tha pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam? Tha, men gada ila salati subhi, gada birajti l'iman, o men gada ila suhi, gada birajti iblis. Aj i cili niset në sabah për në gjami, ka dal me flamurin e imanit. Aj që ka dal për në pazar, ka dal me flamurin e iblisit, hadith është i dopt. Mirë por, në hadith tjetër i stak, ka pejgamberi së sëlem, tha pejgamberi së sëlem, në qofë se ke mundësi mu u bo prej atyrve që nuk futësh i pari në pazar dhe nuk deli fundit banë. Pro, ke kujdes, kur t'hish në pazar, mështë t'hish ti i pari që e qelë pazarin. Edhe mështë t'hish ti i fundi që e më qelë pazarin. Për shak se këto vendi nuk i donë Allah s'ma ta, po në pazarin nuk i donë Allah s'ma pazarin, se bot, zullum, gjënaj, shumë se ndë. E thot pejgamberi sër Allah s'te në hadith që kanë zeri ma muslimin, në qofë se ke mundësi, mështë u banë prej atyre që e qelë pazarin, sejtë se t'hish kon pazar. Edhe prej atyre që e më qelë pazarin, që del i fundit në pazar. Pse? Fa inneha ma'rakatu shejtani wa biha yansabu rayatuhu, për shkak se aty është fush betejë e shejtanit dhe atje ka vënë flamurin e shejtanit. Aty është fush betejë e shejtanit, atje ka vënë flamurin e shejtanit. Në luftë ka ashpërsi. Në luftë ka ashpërsi. Si është ashpërsia e shejtanit, iblisit, karshi ushtrisë së tij prej gjimve edhe njerëzve, tha Allahu, alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azza. Si vetë fjala ta'uzzuhum azza. A nuk e kapati se na i gnaçu shejtan qafirave që ti nxisin ata me një nxitje të madhe? Ha? Erdh iblisi,
drejt për drejt fotografinë e një plaku të Nejdit dhe u fut në kuvendin, parlamentin e atij zamani të mushrik dhe i nxitja ta kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Bani këtë vepër, këtë vepër, këtë vepër, këtë vepër. Dhe morën ndihmën e tina. Mirpo Allahu e kthej mbrapsht kursën e tina la inullahi alaih. Thot, dhe në luft ka të rabbus. Vëzhgim. Shfridzim e shansës për goditje. Tha Allah subhanahu wa ta'ala, inne shejtana jahduru ahadakum inde kulli shejin min shejni. Dhe gjeni mirë, vëzni. Dhe gjeni mirë, se vëllaj, nëjna shumë pa kujtetëshëm, subhanallah. Dhe krejta ankesat që na i kemi, kemi përshkak mos kujdesis tonë. Dhe na e lypim kojshi i probleme. A probleme e kina në shtëpi tonë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shejtani është prezent në çdo çështje tuaj. Se cilën punë tënde është prezent shejtani. Në se cilën punë ai mundohet me devijuar. Në se cilën punë, se cilën punë. Tash në se cilën punë a kemi na kujdesje dhe a kemi na lutje për Allahun që Allah të na jap sukses? Në se cilën, se cilën. Kur del prej shpije, kur futesh në shpi, kur fillon ushqimin, kur e le ushqimin, kur bje me flet, kur ngdhin më ngjest, kur të shkosh në xhami, kur të futesh në xhami, në xhami, kur dalsh prej xhamie, kur të bësh biznes, kur të bësh kontrat, në çdo çështje, është prezant me ju. Dhe mundohet me ju deviju nga rruga e Allahut subhanahu wa taala. E pas vëzhgimit vjen rrethimi nga ana e shejtanit. Vjen rrethimi për sol nga ana e iblisit me ushtrinë e tina. Tha Allah subhanahu wa taala, qala fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratak almustaqim thumma la atiyannahum min bayni aydihim min khalfihim wa aymanihim wa shimalihim wa la tajzu aktharahum shakirin. Iblisi ja kalon fajin Allahut, ka thon, e pasi që ti më devijove, unë kam i dal në rrugën tënde të drejtë, kam i dal dhe kam e vëzhguar, dhe pastaj do t'i shkoj nga e djatha dhe nga e majta, nga para edhe nga mbrapa, dhe shumicën e tyre s'kemi i gjetë falenderuës. Allaznia, a i na të kuptu na, që në përditshmëri, në gjdo moment, në gjdo qast, vjen shejtani nga e djatha, nga e majta, nga para, nga mbrapa, që me na bo shumicën prej neve, jo falenderuës dhe Allah, subhanu ta'ala. Dhe ka arri qëllimin. Dhe ka bo që shumicën e njerëzë, mos për qenë falëndërues ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj vjen siguria. Vjen siguria, mbrojtja. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka mbrojt qiellin prej shejtanëve. Para ardhjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë mujt shejtan me hyp një mbi një dhe marr informacione prej qiellit. Me ardhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është mbyllë qielli, s'ka mundësi më fut. Kan thonë shejtan, çka është puna që e gjetën qiellin të mbushur me roje? As nuk guxojnë me ju afrua. As nuk guxojnë me ju afrua për shkak se gjen flakrues të digjen nga ana e Allahut subhanahu wa taala. Mbrojtje, e ka mbrojtur Allahu subhanahu wa taala. Dhe në këtë luftë tonë mes nesh dhe shejtanit ekziston një mbrojtje. E mbrojtja më e mirë është praktikimi i sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mbajni me, mbrojtja më e mirë prej shejtanit është praktikimi i sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ama jo praktikimi i sunetit veç në vatsene, komplet sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prej në momentin që i ka hap syt në mëngjes dhe deri në momentin që i ka mbyll syt në mbrëmje, praktikim i sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është mbrojtja më e mirë. Në një sidobi, në një prej ligjëratave që kam bërë në Shkup, pikat me të cilat njeriu e mbron veten prej shejtanit, kam cek aty. Praktikimin e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, domethënë avancimin në praktikim të sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është pikë kryesore që e mbron njeriu. Dhe kam cek aty një pikë që dikujna prej muslimanëve i ka mbetë ajo pikë dhe ka filluar me praktiku sunetin e pejgamberit sa pak më tepër. E kam thënë këtu se nëse praktikojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, jo xhinin ton, po xhinin, jo sihrin ton, jo mësyshin ton, jo hasedin që na ka godit neve, po hasedin që ka godit ndaj kujshike me e prish. Sihrin që është në kujshi, atje ka më pas ndikën.
Edhe po ndal dikush për vllaznive musliman edhe tha e kum dëgju këta dhe ai thash të filloj pak. Me intensitet më të lartë praktikoj sunet pejgamberit sa stan. Thot s'ka shku gat, kum vjell gjak kum vjell. Pi askund. Më thon shkumir jam kon. Kënë sa më vjell gjak. Kënë sa më vjell gjak, shko u bon, shko më gjat, gjak të vjell. Shkova në doktor, një smuje jo shumë e madhe, mi po nuk mund me qenë ajo smuje që ka ndikim të që kjo gjakderdje. Ndikim me një. Nuk ka mundësi ushtria shejtanit me qenë nga dhënjues. Ka që ushtrisë Allah, së antara. Pse Allah tha, ala inna hizba Allahi humul ghalibun, ushtria, partia Allahut nga dhënjej. Partia Allahut nga dhënjej. Dhe tha Allah, inna kejtë e shejtani kene dhaifa, dhe intriga e shejtanit është shumë, shumë e doftë. Në këtë luft, në luftën që ndodhë mësë musliman dhe muslimanve, që ka? Ka edhe roba, po? Zihën robë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka zonë robë shejtant. I ka robruve. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i ka zonë robë. Duke qenë në namaz, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bo me dorë. E ka zgot dorë. Dhe pastaj, pas namazit, shukë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kanë pyetur sallallahu alaihi wasallam, pse bonë me isharet me dorë? A mos është diçka sunet me bo kështu, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, erdhi një shejtan, dhe shikoni, iblisi, këna me cekë në vazhdim, iblisi ka qu special shejtan për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Para me ndon, për Resulullohin shejtan special ka qua, për neve, shpëtojnë ana? Ja nuk shpëtojnë ana. Vështë të nuk jena të vetëdisum se qëfar probleme dhe qëfar lufte kena fut jena me shejtanë. Tha të kapa, mi bëkur më kujtu duaja e vllavit tem, Sulejman a.s. Elishova. Elishova. Qënë se pas pushtet se ka pas saj mbi gjind. Për ndryshet do ta lidhja për një stup shtyll të gjamis, në ardhë dhe me e pa fmit e Medinës, me lujt me tane. A me kalqu, e ka ka prope nga mbiri, sallallahu alaihi wasallam. Dhe thënë djetartë, ashtu si që kop, ka mundësi me kop shëjton, insani, rop, gjinin, shëjtonin, ka mundësi edhe gjini me kop, edhe shejtani me kop, rop njeriu. Dhe kina raste të shumta, sa që edhe një rast e ka tregu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur gjint e kanë marrë rop njeriu. Një natë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për të tregon. Për të tregon një ngjarje grave të tina, dhe ata i thanë Resulullah sikur më qenë prall ky muhabet. Legjend. I thanë, a e dini qka është legjend, e dini qka është prala, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një njeri e kanë marrë ropë, e kanë zonë ropë shejtant, dhe e kanë mbajt të grupi tyre një periud të gjatë, dhe pastaj ka ardhë të kinë njerëzit, dhe ka fillu me ju të regu për qudira që i ka pa të gjindë, qudira që i ka pa të gjindë, dhe na kena rasë, na dëgjua dhe tena këtune, ku e kanë marrë dikanë, kanë marrë natën, e kanë marrë gjint edhe kanë mbajt me veti disa dit dhe pastaj ka ardhë edhe kanë nisë mishnush njerëzit, e kanë nisë edhe kështu më radhë prej ndodhive që ndodhin nga sejtë bast, nga sejtë bast të ndryshëm. Në këtë luft të iblisit me neve, ka edhe zhdukje shkatrim total. E cila është kjo shkatrim total? Shkatrim katastrofal që e ban iblisi kundër njerëzve. Tha Allah subhanahu wa taala në hadith kutsi, inni khalaqtu ibadi hunafa kullahum. Unë i kam kriju robët e mi të pastër, në të shmërit të pastër, të gjithë. Fa atat humu shëjatinu, fa gjtalet hum andinihim. Erdhën shëjtant dhe i largun ata nga feja e tyre. Erdhën shëjtant dhe i largun ata nga feja e tyre. Pra Allah, këtë robët e tina ka kriju të pastër. Në të shmëri të pastër, që është për të shmëri me fejnë, që ka dërgu Allah subhanahu teala. Po kanë orë shejtant dhe i kanë lërgu nga feja tyre. E kur shejtani arin që njëriun të shpije në shirkë Allah në ruajt, kjo është shkatrimi katastrofal që shejtani e bënd të njerëzit. Dhe na habitemi, dhe na quditemi, apo me bombardime të shumë të që ndodhin kundër muslimanve, shkatrohet gjithë shka, sjetë kur gjallë, pluhën bëndë. Mi pa jo me e kejtë që jo, kur shejtani e ban pluhën dhe hi imanin, besimin e njeriut.
e sa njeriu ka arrit në këtë kufër dhe shirk, në këtë shkatrim katastrofal. Shumë e madhe. Sa është e madhe, do të cekim pak më poshtë. Në luftë që ne me iblisin dhe ushtrinë e tina prej njerëzve dhe gjimve, e na po i fokusojmë çështjen tonë te lufta me gjimt që i dërgon iblisi drejt për drejt në devijon edhe, ka edhe atentate. Ka edhe atentate. Tha Allah, tha pejgamberi së stem në hadith, Allah mi nisë aluke el afjet e fi dunja o el akhra, duan që bëna që e bëmë mëslimonin sabah edhe në kësha. Allah të prejte e kërkoj shpëtim në këtë botë edhe në botën tjetër. Dhe duaja në fund çka thot, wa a'udhu bi adhamatika an ughtala min tahti. Dhe me plot fuqishmërinë tënde, madhështinë tënde, kërkoj mbrojtje që mos të mbahet atentat prej poshtë, që mos shkatërrohem prej poshtë, që mos goditem me atentat nga ana e xhimve apo njerëzve. Kjo e bën dua besimtari çdo mëngjes edhe çdo mbrëmje. Në këtë luftë ka kala dhe ka kështjella. E kështjella e besimtarit në këtë luft është dhe dhikri. Kështjella, kalaja, ku hinë besimtari dhe siguron vetën, hinë kala edhe rinë rahat, merë frimë rahat, është dhikri për mendja Allah subhanahu teala. Hadithin që ka gjerë më Tirmidhiu nga Abi Musa al-Ash'ari, Imam Nesaiu nga Musa al-Ash'ari radiallahu anhu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, urdhin që Allah e ka urnue Jahin a.s. me urdhën e fundit, cila ishte urdhën e fundit, a muru kum bi dhikri la, ju urdhën e juve të përmendni Allahun subhanahu wa ta'ala. Ju urdhën e juve të përmendni Allahun subhanahu wa ta'ala. Pse? Për shkak se nuk e mbron, thot në hadith, nuk e mbron njeri ju vetën prej shejtanit me diçka tjetër, pos me dhikr. Pos me dhikr. Dhe në kina cekë, se për fat keq, për fat keq, ilaçi që mas pakti i ipet njerëzve të smund prej sihrit, mësyshit, hasedit, nga në rukë e gjithë është dhikri, mas pakti. Mirën këtë ilaçi tjera, kurse dhikri nuk i ipet një farë fokusimi i madhë. A dhikri është sendi kryesor që e mbron njerion, apo e shpëton njerion prej shejtanit. Dhe në këtë luft, kërë mbrojtje, ajo është mbrojtja e Allahut subhanahu wa ta'ala. Tash në këtë luft që është mes neve dhe shejtanit, cilat janë pasojat, cila është përfundimi vllazni? Dhe ky përfundim i ka dy mesazhe dhimbëse, friksuese, trishtuese për besimtarin. Mesazhi i parë është se pasojat e kësaj lufte të iblisit me ushtrinë e tina kundër njerëzve në përgjithësi muslimanëve veçanti është se në çdo 1000 veta shejtani 999 veta i devion. Në çdo 1000 veta shejtani ngadhnjen karshi në 999 veta, veç një shpëta. Kjo e madhe asgjë po. 999 në zjarë, njën gjenët, kjo pasoja. Po shalojn, a nuk o friksu, qëki numër, a nuk o friksusa? Qëki numër, a nuk o friksusa? A nuk në pa ne mu tuta? Qështë në me pas përfundimin? A të kemi përfundimin me atë që është i nashtë Allah, së më tala? Apo në të vim të Allah, të Allah në arrujt, Allah në të shpëfundim të mirë. 999 për një mirë, o vëzmi. Për 10.000 vetave, 10 veta shpëtojmë veç. 10.000 vet. 100.000 vetave, për 1.000.000 dhe se shpëtojmë, heq, kur gjo. A thu val jemi na, që ki njëshi. Që ki njëshi, a thu val, a e vesim vetën, subhanallah. A janë bon që ki njëshi, që ka më shpëtojmë dhe në gjikimit. Apo ka më konë për gjemë e live. Që ki numër, apo, që ki realitet, na trishto. Ama trishtimi tjetër, mesazhi tjetër trishtues cili është se çka një çka fiton, çka shpëton, kë shpëton me begatin dhe rahmetin e Allahut, jo vet. Çka ti shpëton? Nuk shpëton vet. Nuk shpëton sa i fort vet. Po shpëton sa Allah e ka shpëtuar.
E tash, sa na kërkojna prej Allahut në nashpëtuar. Erdha Abasi radiallahu anhu dhe i tha, ja Rasulullah, më mëso një lutje ta lutje Allahun. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, thuaj Allahumma inni es'aluka al-afia fi dunya wal akhirah. O Allah, prej teje kërkoj shpëtim. Al-afia, shpjegimi dietarëve të hadithit, është fjalë, afia është fjalë gjithëpërfshirëse e cila e përfshin çdo lloj problemi. Çdo send keq e përfshin çka fjalë. Prej teje kërkoj shpëtim. Prej gjithçka. Prej fukarallëkit, prej frikës, prej krelartësis, prej vetpëlqimit, prej smundjes, prej kancerit, prej armiqve, prej shejtanve, prej gjimve, prej njerëzve, prej shejtë gjithë shkojt. Këtë kështë pëtëm. Shkoj Abasi, radiallahu anhu. Mas do ditë verdh, i tha, ja Rasulullah, ma mësë një doa të lutja Allah. Do me thonë, këtë doa që jam sëj pejgamberi së slem, se ka mu shumë, dhe që shumë e tha, që ka duke pak, dhe që ka pak më special. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, ja Abbas, amma an-nabi sallallahu alaihi wasallam, o Abbas, mi gja i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lute Allahun me të fal dhe me të shpëtun dunja dhe në ahiret. Tash me lute Allahun ti, ja Rab, shpëton. Shpëton. Prej gjithë shkajt. Sa lusim e në Allahun subhanallahu. O dozni, pasoja e kësoj luft është pinimi veta 999 hupin. Një fiton, e kjo që fiton nuk fiton vetë. Fiton më ndime në Allah. Sa kërë këna ndime prej Allah, s'ma t'ala. Tash, e parë është sa kërë këna ndime. E dyta, a këna me fitu, a së me fitu. Luft është e qeltë. Qëfar lufte? Nga e djathta, nga e majta, nga para, nga mbrapa, 24-7, panal. Tash, kërës, kërës i kësoj gjendje të një shejtanit që në lufton neve. Qëka bëjna na? Na ham teri sa të ngopemi. Na pim teri sa sjet ven për frit për frimarje. Na flem teri sa të knaqët gjdo pjesë e trupit. Na humbim kohë. Na bëjmë gibet. Na bëjmë gjunahe. Na kina shikim haram, dëgjim haram, të folur haram, ushqim haram, edhe sinit tjera këtë zënjohet. Dhe pas të dëshirojmë për këtyre nimi vetave, na me shpëtua, lufta shumë aramët. Pasurët e në shumë dhaja. Lufta është e pandalshme. Që prej momentit që Allah e ka malku iblisin, terin kiamet. Lufta është e pandalshme. Lusëm Allahun që Allah të në banë timi për atyri që këna me nga dhënjëjnë në këtë luft. E lusëm Allahun që Allah të në banë fitimtar. Të vazhdojmë shabë legjratat e arshme, të flasim për punën e shejtanit, fokusimin që e ka shejtanit në jetën tonë, këmgulljen që e ka shejtanit në luft këndër neve. Vetëm e vetëm të nxjerrim në pa punën që e banë shejtanit, devijimin që në banë neve shejtanit, këmgulljen e tina, fokusimin e tina, që nërë t'jemi të kujdesqëm. Dhe të shuvim të qeshe fokusimeve, një pikë shumë të rëndësishme që nërë si kushtojnë shumë vëmendje, a Allahu i ka kushtu shumë vëmendje, edhe në kam su neve që nërë t'kemi shumë kujdes. O subhanik Allahum, bihamdik, shëdhen la ila ila, anta stakfur këtu bëjlejkë.